Zv.drejtori i operacionit Forca e Ligjit në Policinë e Shtetit, Artan Shkëmbi, është pezulluar nga detyra pas fillimit të hetimeve ndaj tij, me akuzën për akte korruptive dhe nxjerrje të sekretit hetimor. Mësohet se hetimet ndaj zyrtarit të lartë të policisë kanë nisur pas një denoncimi të bërë ndaj tij për ekspozimin e të dhënave në lidhje me një aksion të përbashkët mes policisë shqiptare dhe asaj gjermane. Shkëmbi, i cili në shkurt të këtij viti kaloi vettingun në polici, punoi si drejtor për nëndrejtorisë qendrore të departamentit të policisë kriminale. Pas hetimeve të para dhe provave të mbledhura në rrugë operative, spaku ka analizuar dosjen dhe ka arritur në përfundimin se zyrtari i lartë duhej pezulluar nga detyra në mënyrë që të mos ndikonte në procesin e hetimit ndaj tij. Për këtë arsye, spaku i është drejtuar me një kërkesë gjykatës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila ka vendosur pezullimin nga detyra të Artan Shkëmbit. Pas verdiktit të dhënë nga togat e zeza, policisë së shtetit i ka mbetur vetëm detyrimi për zbatimin e vendimit të gjykatës, duke larguar nga detyra Artan Shkëmbin, i cili ka qenë edhe kandidat për të marrë drejtimin e byros kombëtare të hetimit, por u skualifikua gjatë garës. Më 27 shkurt 2020, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit e nxorri të pastër Artan Shkëmbin në të trija kriteret e vettingut në polici, duke evidentuar faktin se oficeri ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit. Vet oficeri i lartë i policisë pranoi se ka qenë pjesë e sigurimit gjatë periudhës së shkollës, por pretendoi se nuk ka pasur rol vendimmarrës. Artan Shkëmbi është edhe në listën e zyrtarëve të denoncuar nga Partia Demokratike, të cilët duhet të largohen nga radhët e policisë së shtetit për shkak të pjesëmarrjes në ish strukturat komuniste.